Disa muaj pas firmosjes së marrëveshjes Meloni Rama, ania ushtarake italiane me emigrantët e parë mëngjesin e sotëm bëri iti në portin e Shëngjinit. Pas kryes së kontrollit dhe procedurave të parashikuara në protokoll, emigrantët u dërguan në qendrën e pritjes në Xhadër. Janë 16 emigrant, prej të cilëve 10 janë nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti. Ania Libra u nismë në Shqipëri, fillimisht u ul në bregun sicilian pasi shpëtoi një grup emigrantësh që ishin larguar nga bregu i Afrikës së Veriut. Zona brenda kampi në Gjatë do të monitorohet nga policia italiane, e cila qëndron nëpërmjet ambienteve të punojësve dhe refugjatëve. Ata do të jenë të vendosur brenda një rrethimi të dytë pas atij që rrethon të gjithë kampin, ndërsa zona jashtë kampit do të monitorohet nga policia shqiptare, e cila ka autorizuar një njësi të veçantë dhe veç për sigurinë e kampit nga jashtë bazuar mbi marrëveshje në nënshkruar ndërmjet qeverisë shqiptare dhe asaj italiane. Kryeministri Edi Rama ka për të qartë se asnjë vend tjetër nuk do të mund të ketë qendra të tilla me Shqipërinë. E tha se vëndë ynë është minjohës për 10 mijëra shqiptar që më pritën nga Italia pas rënës e komunizmit në vitin 1991, ose mbështetjen e ofruar nga Roma gjatë razirve ekonomikeve të vitit 1997 dhe pas tërmetit të vitit 2019.